Mirëmbrëma dhe përshëndetje të ndëruar të rishikues të televizionit Star Plus. Jemi sërish së bashku në emisionin Tonight. Kemi hyrë tashmë në muajin e madhërueshëm të Ramazanit. Për të folur rreth këtij muaji, rreth begative që përfitojmë gjatë këtij muaji çdo besimtar, por edhe gjithë ata të cilët agjerojnë. I fturi im sonte është teologu Arben Halluni. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. I faleminderit për ftesën. Është më të vërtet, knatësit ju kam në studio, është hera parë që jemi së bashku në studio. Duket si duket këto në këtë televizor. Po, gjithmonë kam negociu me ju për të pasur të ftuar nga mëftinia Shkodrës. Dhe gjithmonë më keni ndihmuar dhe më keni gjetur të ftuar. Kur s'ka mujtur vetë, kam gjetur dike. është më të vërtet në si. Tashmë jemi në muajin e madhërueshëm të Ramazanit. Është një periudhë të mi kështu e jash zakonshme për çdo besimtar musliman. Po, si është, ose sa e rëndësishëm është muaji i Ramazanit në jetën e një musliman? Po, atëherë, me emrin e Zotit, me shëruesi, me shërbërësi, dhe pa dyshim se tani jemi në ditën e dytë të këtij muaji të shenjtë, muaji të Ramazanit. Sigurisht, në bisedën tonë do jenë ato pjesë kryesore të kësaj tematike, pra që i ngjason si një projekt që ka një hyrje ose një libër që ka një parathanje, dhe që trajtohen ato elementet ma precize dhe që të heqin vëmendjen dhe që rikujtojnë besimtarët për rëndësinë dhe vlerën që mbartë muaj i madhruar i Ramazanit. Sigurisht ne nuk sjellim ndonjë risi ose të re përse i përket përmbajtjes ose thelbi që ka Ramazani, se përndryshe ne bëjmë diçka që pra nuk i shkon natyrës së besimit, do të qenë të ndryshe risi ose bidat, por gjithmonë ne jemi që përsjellim një rikujtesë për gjithë besimtarët në mediume të ndryshme, në vendet dhe mjedise të larmishme, ndërta është edhe media vizive ose audiovizive, ku përsjellim mesazhe dhe këshilla fetare, të cilat padyshim janë të dobishme. Dhe pikërisht për këtë, Zoti fuqiplot thot në Kur'anin famlar që përmend të mirën ose të dobishmen, se padyshim e mira i sjell vetëm të mira ose përfitim besimtarëve, pra njerëzve. Përsa i përket pyetjes sa rëndësishme është në jetën e njeriut muaj Ramazanit, natyrisht ajo ndryshon nga viti në vit, pra nuk mund të themi se kemi të njëjtën ndjesi ose atmosferë ose përjetim si Ramazanet e tjera. Edhe kështu ka dashur edhe vetë Zoti i fuqiplot që të mos jetë i njëjtë, pra të mos jetë rutinë. Se edhe rutina atëherë nuk do ishte dobishme për njerion që e përjeton. Pra edhe përse përket për shembull edhe stinës, nuk e kemi të njëjtin në aspektin e kohës. Pra kemi hyrë si njëtë pak sa në stinën e dimrit. Lëviz rreth një muaj. Pra rreth 10 ditë afërsisht. Edhe kështu që pra të kohat e përjetimi shpirtëror i njerëzit, pra nuk është i njëjtë. Edhe kjo është e mrekullueshme për njeriun që e përjeton pra në një moment tjetër, në disa elemente ose në disa suaza të ndryshme, në mënyrë që të gjallëroj vetë veten dhe ta shfrytëzoj vetë veten përsa i përket edhe qëllimi për cilin Zoti e ka vendosur agjerimi, që është pikërisht përkushtimi. Edhe për këtë dijet tashmë, ajeti i njohur ose verseti që besoj edhe ju e keni hasur, që Zoti fuqiplot në një prej verseteve të Kuranit famlar thotë që o ju të cilët keni besuar, pra i drejtohet besimtarve, ju është bërë obligim agjerimi, ashtu që ka qenë ju obligushëm edhe për popujt me parëshëm, në mënyrë që të bani të voshëm. Pra, ajeti ose verseti kuranor ka tri element, elementi i besimit, elementi i obligimit ose detyrimit të agjerimit, i cili nuk është vetëm pjesë e besimit ton islam, po ka qenë pjesë, ose vazhdo të jetë pjesë edhe komunitete ose besimtarve, i thtarve të besimit të tjera,
në popujt e lashtë, të egjiptianët, të greket, të besimi hebrej, të besimi krishter, katolik ose ortodox, në mënyrat ose format e tyre që i kanë të caktuara, por pjesë edhe padyshim edhe besimit tonë. Dhe në mënyrë që të bani të devoshëm, pra devoshmëria. Por është interesant, i nderuar Simon, se ne agjerojmë për një arsye, kemi një shkas pse agjerojmë, dhe që është pjesë e rëndësishme në jetën e besimtarit. Sepse kemi në këtë rast, pikërisht në atë që unë përmendë pak më sipër ajetin kuranor, në surën ose kapitullin El Bekare, ku Zoti thotë që në muajin e Ramazanit ka zbritur Kurani. Pra pikërisht në muajin e Ramazanit ka filluar të zbresë shpallja hyjnore. Dhe kush e përjeton ose dëshmon ose është pjesë e këtij muaji, le ta agjëroj. Dhe vazhdon pjesa tjetër që tregon rregullat ose pjesët e jurisprudencës islame. Pra kjo tregon se muaji i Ramazanit është muaji i Kuranit dhe për këtë arsye, pra për shkak të zbritjes së librit të Zotit, Kuranit në këtë rast, ne agjërojmë. Pra bëjmë këtë agjërim. Dhe padyshim kjo është edhe një shprehje e mirënjohjes ose falënderimi ndaj Zotit Gjeleshanu për shpalljen e librit të Zotit. Nga ana tjetër, duke marrë në disa pika të shkurtra dhe në element këtë pjesë të rëndësishme që është rëndësishme për vetë njeriun që ta përjetoj me të gjitha mënyrat e veta, agjërimi nuk bën pjesë vetëm tek njeriu si qenia më e përkryer ose më e zgjedhur e Zotit Gjeleshanu, por është pjesë edhe të gjitha botrat që ne i shohim ose nuk i shohim, qoftë edhe tek bota shtazore, te bota bimore që edhe ata në një farë mënyrë agjërojnë. Pra, në një periudhë ose në një kohë të caktuar dhe pastaj ato rigjenerohen pikërisht në stinin e pranverës që lërzojnë, pra periudha e tyre e vyshkur ose e thatë ose e pa ndonjë pamje kështu, të regonë sa dhe ato është në një fazë të agjerimit. Pra, zdo që një zdo krijes që ne arrim të shohim ose nuk e shohim, është pjesë e agjerimit ose ndaleses që Zoti Gjeleshanu pra i ka vendosur në këtë. Nga në tjetër, për të përfituar dhe sa shërëndësishme në jetën e njeriu të agjerimi, ka mundësi që edhe të përzjell edhe alternativët të ndryshme të kësaj pjesë. Ne ndajmë agjerimit për shemë agjerimi i përgjithshëm, agjerimi i veçantë dhe agjerim shumë i veçantë. Sigurisht që është kërkuar nga njeriu që ti përmbledh ose ti implementoj të tri llojet agjerimit, sepse agjerimi i përgjithshëm është kjo që bëjmë ne ndalimi nga ushqyerja, nga pirja, nga marrëdhëniet intime, nga një kohë të caktuar, duke filluar nga agimi deri në iftar, pra në perëndimin e diellit. Agjerimi i veçantë është pikërisht agjerimi që ne ndalojmë gjymtyrët tonë, siç është dora, kamba, syri, vesha, nga të bërit keq pra me katë ose gjëna. Edhe agjerimi shumë i veçantë është agjerimi i zemrës. Dhe kjo është faktikisht që aplikohet ose është pjesë më shumë të atyre profetëve që e kanë pasur, ose njerëzve të mirë, evuliave që i themi, edhe njerëzve të veçantë që janë gjithmonë të përkushtuar ndaj adhurimit ose lutjes në përgjësi. Jo vetëm kaq, por për t'i dhënë në rëndësi këtij muaji që agjërimi në këtë rast është edhe mikpritës në këtë muaj. Çka do thotë kjo? Mikpritës sepse nuk është vetëm agjërim që ne përjetojmë, por kemi edhe faljen ose namazin siç e quajmë ne, që është pjesë, pra është një samit, mund të në quaj, ose një vend takim i të gjitha shtylleve kryesore të islamit, që janë pesë për djenin edhe të rishikuzë, pra mas deklaratet islame, është namazi, është zekati, është agjerimi, është edhe shkurja në haq në qosa është e mondër. Pra të gjitha këto mblidhen bashkohen, pra vetë agjerimi i mirë pret, edhe japin në rasë dhe mundësi pra besimtarit, që të ketë një rol të rëndësishëm për shfrytëzimin e këtyne mirësive që Zoti Gjeleshani ka dhënë. Dhe në secilin prej këtyne shtyllave të islamit ka filozofinë ose urësinë e vetë. Për shembull, tek namazi, urësia e namazit, mund të pyesin dikush cila është ajo qëllimi që unë do të arrij
fundi fundit, pasi falim, pasi kry këtë lutje, këtë rit fetar. Është pikërisht si që dhe përmenet në Kurani Famlarq dhe kërkonin ndihmë nëpërmjet durimit dhe faljes. Pra, do më thanë që kërkimin ndihmë është pjesë e rëndësishme ose filozofia ose urtësia e namazit. Ndërsa filozofia ose urtësia e zekatit, pra e sadakas ose elmoshes, që duhet të jepet gjatë muajit Ramazanit dhe pikërisht ata të cilët kanë mundësi financiare dhe i plotësojnë ata kushtet ose kriteret, edhe është mundësi e pastrimit të njeriut, sepse duke dhënë pasuri, pa dyshim ajo shtohet, pra nuk mungohet, përkundërzi ajo shtohet. Edhe thot Zoti i fuqiplot, dhe merr prej pasurisë së tyne me anë të cilët njerëzit pastrohen. Ndërsa urtësia e haxhit është përmendja e emrit të Zotit, pra li shhedu me nafje lëhum, si që thohet edhe në Kuranin Famlart, për të dëshmuar në dobit që sjell dhe rituali haxhit. Por, në faktikisht, nuk kemi haxh në kuptimin e saj, por është një tjetër që e zëvendëson haxhin gjatë Ramazanit, është pikërisht kryerja e umrës, pra një vizitë të shenjtë në vendet ose tokët e shenjta, edhe kjo është pra pjesë e rëndësishme ose ka një pozitë ose një rol ose një vend në muajin e Ramazanit, bashkë me të tjerat adhurime kryesore. Të gjitha këto janë një mozaik i mrekullueshëm, të cilët i japin edhe mesazhin e një përkushtimi të plot për njerëzin, edhe që shoqërohet në fund edhe me lutje të vazhdueshme, dhe lutja ka shumë rëndësi, nderuari Siman. Lutja, duaja, si e themi ne, është pjesë e rëndësishme, sidomos nga koha e asaj që ne i themi i fillimit të startimit të agjërimit, që është në kohën e agimit, dhe deri në iftar. Dhe thot profeti Islami, pejgamberi alayhissalam, lutja e agjërusit pranohet në këtë kohë. Ose ndryshe në një prej citateve të tjera profetike, citohet që 30 njerëz i pranohet lutja. Agjërusit nga koha e syfyrit deri në iftar, ullëhecit të drejtë, edhe ati që është bërë zullëm. Si që është edhe rasti që, me qenë se u përmend kjo pjesa e tretë, pra ati që i bërë zullëm, kur banë lutje, i pranohet Zoti fuqiplot, që kemi raset aktuale dhe shumë të dhimshme, ose të dhahtashme në Palestinën martire, ku kemi njerës që vriten në mënyrë barbare ose në një masakër të papar në historinë e njerëzimit, një gjenocid tashmë të pranuar nga gjithë arena ndërkombëtare, dhe që po vriten njerëz të pafajshëm, gra, fëmijë, pleq, pas një lloj arsye, të cilët nuk po lehen as të shëntërojnë muajin e Ramazanit. Pra në këtë çastin e kemi njerëz që nuk kanë mundësi të bëjnë as iftar, edhe se kanë shumë dëshirë, ose arrin të agjërojnë dhe nuk kanë mundësi që të bëjnë iftar. Dhe duke dash të ndalem të kjo pikë, se shumë interesante. Si është e mundur sot, me gjithë këtë mençuri që ka arritur bota, ta quaj, ka shku njeri në Hanë, shku në Mars, mos të gjendet një njeri, që të shkoj dhe të pakten për një periudhë të caktuar, të ndërpres luftën. Të ndërpres luftën. Qartë, dhe të mos vritë njërës pa fajshën. Janë duke u vra, e përmendet shumë keqë. Gaza është merë në bitok, është burgi hapë. Një zulum, si që thate dhe ju, një genocid që po i bëhet, një populli, nga një popull, ndaj të cilit është bërë genocid, jo shumë kohë më largë. Dhe që tani po i bënd tjetër kujt, po i bënd tjetër kujt. Dhe si nuk po gjindet një njeri, ka që i menxur, ka që i dashur, që të shkoj dhe të ndërpres, pakten për një dit. Njërzit kanë shpik, që ka s'kanë shpik, apo e kemi halin të shpikja, të gjepi, edhe të zotrit e luftave. Pra po bëhet një eksperiment, ndoshta, dhe kjo mund tjetë një nga ato zullumet ose pjesës e padrësive,
Kjo është një s'ka dyshim që secili njeri e përjeton dhimbshëm, kjo nuk është një kauz që ka lidhe me besimin e një populli, por ka lidhe me kauzën e një të drejtë të një populli, i cili ka vite që është i mbyllur ose është i bllokuar, pra nuk ka të drejta qoftë për gjërat më elementare të jetesës që tashmë dihen botërisht, bile edhe ato protestat ose demonstratat që dalin nga shumica vendet e botës, që popujt në faktikisht janë në përkraje të kauzës palestinese, ose që mbrojnë të drejtat e një vendi ose një popull që lufton edhe përpiqet për liri, pra për lirinë e vendit të vet, për të jetuar siç jetojnë popujt e tjerë. Dhe kjo është ajo, domethënë, arsia ose qëllimi i tyre për të mbrojtur tokat e tyre, vendin e tyre dhe vendlinjen e tyre. Duke mos ndarë shumë në çështjet e kësaj, por unë duhet të them edhe diçka që unë e pash edhe shumë dhimbshëm, si shohim edhe shumë episode ose pamje të tmerrshme, shumë të dhimbshme, jo vetëm që po vrasin njerëz të pafajshëm, siç edhe ju e thatë edhe bashkë me mua, po spalajnë shtëpi pa rënuar, bombarduar, ose spalajnë gur pa thërmuar ose grimësuar në atë tokë të Gazës. Jo me larë se dje, duke shikuar, me qenë se tashme kalume në disin ndryshe, por që pa dishim ka lidhe me Ramazanin, sepse edhe ne në dhem zemra se dëgjojmë edhe lajme ose edhe informacionet ndryshme, sidomos nga fëmijet që kemi dëgjuar para pak ditë, pikërisht në ditën e parë të Ramazanit, që popujt e tjerë musliman, pra bota islame, feston hyrjen e Ramazanit me ato dekorimet ndriçuese e tjerë e tjerë, ndërsa ne po e përjetojmë ose po fillojmë Ramazanin përmes dritave të bombardimeve shkatëruese, tmerruese, vrarëse e tjerë e tjerë. Pra, jo më lartë se dje, duke par një prej medjeve më prestigjioze, që është kanali Al Jazeera, dhe për të tregu si ku ka arritur njeriu, zoti na rujt, do të themi, është një dhahtari e tmerrshme, i cili unë në fakt nuk arrita ta kuptoja, sepse nga gëzimi edhe u shprehte, por e kuptoja nga titrat në gjuhën arabe, u gëzonte sepse kishte arritur të merrte një thes mielli. Dhe jo vetëm që u gëzonte, por ajo që me dhe më preko dhe që në faktikisht dhe fetarisht nuk lejohet, por i bëri sesgjë që i themi në përkulje, dhe më në thesit e mjëllit, ora kështu në përmys, me kokull ullun në tokë, dhe po bandë atë shfaqit e gëzimit e ti, qka që në më haket të rëgonë se një situatë e tilë përjetuse e tyre është të mërshme. Sa që edhe mund të bëjtë dalë edhe nga suazët e besimit ose unë jam, të fesë. Por gjithë si ato e në situatë shumë të vështira. Unë jam i ndërruar, Arben, unë jam i të merruar ma atë qëfar shë gjithë dhe ditë. Do me thanë, më kujtohet a i fëmija Sirian, Ajran, në breg të Mëzdheut, bebi vogël i vdekur, dhe unë që nga e o moment nuk arrit do të shohë më kësot këto lloj lajmesh. Por ajo që më tmerron ende edhe më shumë, edhe unë edhe ju e kemi një moshë që majmë men fundin e një lloj sistemi, fillimin e një sistemi tjetër, shkatrimin e Ballkanit e tjerë, luftën e fundit të Kosovës, dhe unë majmë men tërmetet të ndryshme, fatkeci të ndryshme natyrore që u ka ndollu njerëzve në për botë gjatë viteve të 80. Kujtoj këtu Rusin, dikun vitin 85-86, mos gaboj, ka pas një tërmet të tmerrshëm. Dhe pavarësisht se ishte blok komunist, ishin kundërshtarë të tmerrshëm politik, Shtetet e Bashkuara, Evropa, vendet e ndryshme të botës me atë lloj sistemi, pati një solidaritet të jashtëzakonshëm ndihme. Po kështu pati solidaritet të jashtëzakonshme ndihme, marrim rastin e fundit, edhe ndaj Kosovës, po edhe ndaj Bosnës, rasti Srebrenicës, që është rastit të mërshën në zemër të Evropës të ndolte jo shumë larë gjenocidit të Auschwitzit, të ndolte një Auschwitz i dytë, një shfarosje masive e njerëzve, vetëm se kishin besimin musliman. Dhe shok
këtë lloj, themi kështu, apatie sot. Dhe kjo nuk po ndodh sot, po ndodh që me Sirin, po ndodh një varg kështu. Është edhe më keq sepse ndoshta edhe vetë vendet fqinje, siç janë, siç mund të jetë Egjipti, siç mund të jetë Arabia Saudite, siç mund të jenë Jordani, Turqia, shoqëror Zoti që është aty afër dhe i ndihmon këto njerëz fatkeq, të paktën sirianët unë i kam parë në Gaza. Po ka një solidaritet po ashtu. Ka një solidaritet. Po shoh vende të tjera. Shoh vende të tjera janë krejt apatike, janë krejt të ftohta, jemi ftohë edhe ne. Nuk e di se çka ka ndodhur me njeriu. Ç'po ndodh? Si duket kjo, mendoj mund të jetë edhe jo fillimi i fundit të... Sepse gjitha besimet e predikojnë lëmoshën. Pra, të japësh lëmosh më të varfrit, të ndihmosh më të varfrit, të japësh buk shtektarit, udhëtarit, të varfrit, të ndihmosh. Po sot, mbyllim vetëm derën tonë, pse ndodh kjo? Kjo ndodh, zotëri Simon, se njeriu ka dal nga ato kuptimet e saja, dhe më thanë në kuptimet e tia, për cilin Zoti e ka krijuar, dhe sigurisht historia edhe njef konfliktet e ndryshme, konfliktet të përgjakshme që ka lan edhe gjurë në historinë botërore, por në rasin e sotëm, pra në rasin e genocidit, sepse kështu është ka marrë, dhe më thanë, emërtimin, është i paparë. Është i paparë edhe në aspektin edhe e analizës e humanizmit. Pra të gjithë përgjithësi popujt janë ngritur dhe përveç përkrajës, përveç mbështetjes e tyre me fjalë, me deklarata, etjere, po pengohen edhe, dhe më thanë, ndërkimi i solidaritetit humanitar, pra të ndimave. Edhe kjo është jo çudia më e madhe ose ajo dhahtaria më e madhe që ne ka herë dhe sallim të kuptojmë si ka mundësi njeriu të arrijë në këtë shkallë. Pra njerëzit që po kryjnë aktualisht krime, po flasim për ato që ka hupur ajo ndjenja njerëzore ose ai shpirti, domethënë, sepse ne kemi shifra shumë alarmante, dramatike. Pra më shumë janë fëmijë, janë gra, janë pleqë, në vrasjet që ndodhin në Gaza. Pra statistikat që janë edhe vetë nga kom nga... Janë zyrtar nga OKB, janë nga vetë pakufi, nga qeveria e ati vendi. Nga organizatat e ndryshme cilat... Dhe pra është një masakur e pa parë, dhe kjo sigurisht do të mendoj se do të ndryshoj botën, regullet ose ligjet e sajat, të cilat aktualisht nuk po influencojnë ose nuk po ndikojnë për të ndaluar një shtet i cili nuk respekton asë konventat ose rezolutat të cilat kanë dalë nga një strukturë e madhe si që është Këshilli i Sigurimit Ndërkombëtar, dhe ta anashkalohet në një farë mënyrë, kjo të regon domethënë dështimin e plot, mendoj, edhe të kësaj organizme që përfaqëson pra atë gjoja, rritjen e sigurisë ose paqes botërore. Dhe kjo mendoj se, si që dhe kemi dëgjuar deklaratet e udhëheqësve të ndryshëm botëror, nga linja mesme, nga Evropa, nga Turkia, duhet domosdoshmë që të ndryshoj ajo sistemi global përsa i përket dhe këtyre situatëve të cilat poshtohen dita ditës, si që dhe ju përmendët, lufta në Siri, lufta në Irak, lufta andej, lufta edhe në Ukrajinë, dhe jo është dhimshme, s'ka dyshim. Aty ku do që vritet njeriu për ne është dhimshme, pa marrë parasysh çfarë besimit ose çfarë feje. Ne janë njerëz në fund. Për ne njeriu është i shenjtë, siç thuhet edhe në Kur'anin pamlar, edhe ne kemi si moto, kush vret një njeri, është si të vrasë të gjithë njerëzit, dhe kush shpëton një njeri, është sikur ka shpëtuar të gjithë njerëzimin. Pra ne shprejmë dhimje dhe solidaritet me të gjithë njerëzit pa përjashtim, edhe pra në Ukrajinë, në luftën pa drejtë që ushtron Rusia ndaj atij populli, sovran dhe që njihet ndërkombëtarisht si shteti pambarur, por shprejmë edhe në mënyrë të veçantë, pse jo për disa vende islame, si që është edhe Palestina, e cila është të coptuar
Dhe unë kam kënë pra disa, pikërisht kam kënë në kohën, ishte një vizit shto me disa miq në Jordani dhe pikërisht në detin e Vdekur. Dhe deti i Vdekur është ndanë për gjysë, gjysa është e Jordanisë dhe gjysa është e Izraelit. Dhe qëlloja di që ishte anëpushim, pra u ba një anëpushim një javor para disa mujve, për anëpushim humanitar, si që qëjtë, edhe po shifsha atë vend dhe po më shpjegoshin dhe ato disa miqë që ishin me ne, e të regonte, dhe më thanë, një zymty, dhe më thanë, të atine e vendeve të shpushtuara, në mënyrë të pa drejtë, duke shkelur pra konventet ose rezolutat e sigurimit, dhe këshillit e sigurimit ndërkombëtar. Bile edhe vetë Jordania ishte, dhe më thanë, në një situatë vështirë, në një pozitë shumë të zorshme, përsa i përket përballimit edhe të situatës. Pra të gjitha këto, që ndoshta edhe mjaftojnë edhe këto mesazhe ose këto mendime, janë një alarm që do t'i tregoj botës se kështu nuk ecet me një epokë ose një sheku që ka një civilizim ose një teknologji, si që dhe kemi diskutuar edhe para disa kohëve, kur u zhvillua një takim ndërfetar e inteligencë artificiale. Pra, për balë dhe kësaj teknologji ose këti zhvillimi, të ndodhit një luft e pa drejtë, ne kuptohet të denojnë të gjitha vrasit nga kur do qoftë, s'ka dyshim, dhe ma thanë, kur vriti njëri, pa fajshëm, është denushëm, por të hakmeret ose të vriti njërës të pa fajshëm, si që janë fëmit dhe pleq, ose të gjymtohet, ose të lihen, tani është edhe një problem shumë i malë, që është aktuale, një uri, dhe ma thanë, përjeton një uri e të mërshme. Kam pa fotografi të fëmijëve të cilët fëmijë pleq vdesin, të cilët janë fëmijë që ushqehen me gji dhe nënat e tyre mos kanë shtu japin gji dhe fëmijët kanë kuptimin thjesht janë po firojnë, po të marrohen, nuk sepse unë e kam për mua, për shembull, gjitha mediat i japin një hon një budallaj në Suedi, cili del në shesh dhe në njërë demonstrative, baka burnit malaj, po diqka Kuranin, dhe japin një hond male, japin një hond male, nërko nuk japin një hond male, atyre fmive atje në Gaza që po diqen, po vdesin urije, po shkatrohen nga bombat, atyre pleqve, nuk po japin një hond male. Dhe unë e shof këtë faj edhe të perendimit, i cili e shumë i fuqishëm, ekonomikisht, ushtarakisht, duhet ndërhy, sepse po ndodhë një katastrofë humanitare. Njerëzit, unë kam tek njeriu, ju e përmendët shumë mirë, e thatë, është zekati, është haxhi. Njerëzit duhet të bëjnë çdo ditë haxhi me vetë vetën. Sigurisht. E kemi harruar këtë. Për ne lutemi, si që dhe përmenda, dhe që ta rikëthejmë dhe herë bisedin tonë, aty që urojmë që ti pranohet lutja aty që pëj bëhet zolëm. Do zoti. Inshallah. Êshtë interesant një diçka, duke ledzuar për agjerimin, për Ramazanin, mu kujtu një shprejhe shumë e vjedhër, ku pleste plakat cilët i kam njohur, gjatë kreshmeve katolike, duke që nëzun jam i besimit katolik, thoshin, për agjerimin, thoshin, po maj thatë. Dhe fjala Ramadan, nga arabishtja vjen vap ose thatësir. Pra është kjo lidhje shekullore, ku duhet mash, duhet agjerosh, duhet përmash, duhet majsh thatë, pra trishnet thatë, ndaj atyre veseve, trupore, gojore, mendore, të zemrës. Pra, ajo shkretira e ati besimtarit cili është në kërkim të Zotit, futet pra në këtë farë, me këtë shprejë, shumë bugur, që unë e gjitha. Shumë bugur e pas këtë gjitha. Dhe është agjerimi për mua, është ajo përmbajtja, që ne duhet përmbajemi.
Sa po arrin sot një besimtar që të përmbahet, të duroj? Se, po, ndoshta agjerim e kujtojnë vetëm mos ushqyrjen, që është, ndoshta është gjëja më e lehtë, sepse është ndryshim urarit. Po agjerim tamam, pra në 360 gradë, sa po arrin besimtarët sot? Unë përmend edhe pak më sipër atë dhojet ose elementet e agjerimit që është i përgjithshëm, është i veçantë, është shumë i veçantë. Ne kemi kaluar para disa kove një agjerim shumë të vështirë, kuptimin e stinor, pra kemi përjetuar në verë, në një vapë dhe një kohë më të gjatë të agjerimit. Tani jemi në kushtet të tjera, kushtet ma të fresta, kupto që është pjesë e stinës e dimrit dhe të pramberës dojen disa ditë. Dhe kjo varet e kë qëllimi ose njëti i njeriut, se sa e mërë me përkushtim ose devoshmëri këtë pjesë të rëndësishme ose këtë rritë fetar. Pra, është me një fjalë du të ndaj menën përsa i përket vendosmërisë të ti në këtë qeshtje. Agjerimi, shiko, Simoni Nderuar, është një shkollë, është një manual ose një medrese, pra një shtys edukues për të edukuar njeriu në aspektin moral, në aspektin fizik, por në aspektin shpirtëror. Në aspektin moral është shumë e rëndësishme, bile du të citoj interesant një prej citatëve të pejgamberit alayhis salam, i cili thuhet, pra thotë edhe vetë ai që ka shprehur që vetë profeti islami ka qenë si asnjë herë tjetër në asnjë muaj bujar sa në muajin e Ramazanit. Pra ka qenë solidar ose dorllanës ndaj njerëzve. Bile thuhet jo vetëm që ka qenë bujar, solidar, si që dhe ne përmenim shumë në për ato mesajët tonë është moj solidariteti, pikërish duke me marrë shkas nga ky veprim ose citat profetik, bile ka qenë dhe ma i shpejtë se sa vetë shpejtësia e erës. Edhe ky krasim ose kjo metaforë mund të quj, të regon sepse aji pikërish pejgamberi alayhis salam ka qenë pikërish në muajin e Ramazanit, që është takuar shumë herë me melekun ose angjullin e zbritjes së Kur'anit që është Xhebraili alayhis salam, i cili e ka mësuar, pra e ka mësuar për gjithë ato mësimet kuranore, pra përveç zbritjes edhe e ka mësuar. Dhe këto mësime, profeti islami që ka marrë dhe i ka praktikuar dhe ndërta ka qenë edhe solidariteti ose bojaria. Dhe në këtë kontekst, e ka krahasuar me shpejtësinë e erës për treguar, sepse era gjithmonë kur ka një shpejtësi, siç e kemi pasur edhe në rastin e dieshëm që kishte një fortunë ose një ciklon. Dje gjithë ditën kam kanë pa çadër, kështu që më ka kënaq. Pra, era çfarë bën era? Era sjell diçka tjetër, pra sjell rret çfarë sjellin shiun, edhe sjell, pra vegeton tokën, pra bimësinë, dhe jep prodhimin, jep atë bereqetin ose mirësinë. Po ashtu dhe kjo pjesë e hadithit ose citatit profetik që pejgamberi alayhis salam ka qenë shumë bujar gjatë muajit Ramazani, bile dhe me shpejtësi ma i shpejtë sa shpejtësia e erës, do të thotë që nuk ka vënuar pra në dhanjin e diçkaj që e ka mendu me njëherë për ta dhanë tek njerëzit nevojtarë. Dhe me këtë rast, unë do të bëj thirrje, do të thënë, sepse këto janë biseda që kanë edhe apelimit ose thirrjet ose mesazhet e veta, që edhe njerëzit të cilët kanë mundësi financiare, pra që i ka dhënë Zoti pasuri, të bëhen solidar ndaj njerëzve të vobek, të cilët fatkeqësisht ata gëzohen në këtë muaj. Gëzohen se kanë një mundësi ose një shans që mund t'i afritë dikush ose kur shkojnë tek dikushi mund t'i afrojë një ndihmë ose një përkraje sociale. Pra edhe tregtari, edhe i pasëri, duhet të agjeroj, që ose nuk mundet me agjeru fizikisht, por të agjeroj moralisht, më thanë duke dhanë ose kontribu, ose duke ullur paksa të çmimet e artikujve ose produkteve të ndryshme, dhe të largohet nga jo bapëzia
që shkatron ose i mjeron njerion. Pra dhe edhe tregtari ose i pasëni ka mundësi të agjeroj pikërisht në përmjet të kësaj forme. Jo vetëm kaq, por agjerimi është edhe një dobi fizike, si që është treguar tashmë i mbetet vetëm që ta rikujtojmë ka ato dobit e veta përsa i përket fizikut të njeriut, sepse duke u shputur disa orë, sigurisht që të gjitha organet e njeriut kanë të dobi, pra të zemrët, të stomaku, të gjitha gjymtyrët, bile edhe profeti Muhammed a.s. ka këshilluar që agjeroni që t'jeni shëndosh, jo shëndosh vetëm në anën fizike, por sot mjekësia edhe morale. Ka ndryshu termin, thot dietë. Po dietë, po e ka marrë nga kjo. Po, po, pa tjetër. Ska dyshim. Pa tjetër. Se kjo është thanje të 1400 sa vite. Është shumë e vjetër. Pra, pejgamberi Muhammed a.s. ka thanë, agjeroni që t'jeni shëndosh. Shëndeti nuk është vetëm në aspektin fizik, pra, në aspektin fizik, por edhe në aspektin moral, edhe në aspektin shpirtëror, edhe në aspektin mendor, sepse duke agjeruar mendja, njeriu është i aftë pas agjerimit të jetë më aktiv për të kuptuar, për të vepruar, për të angazhuar, për të planifikuar, e tjere tje për elementeve të jetës që janë të dobishme për njerëzim. Pra të gjitha këto janë blerë, janë të dobit që sjellë padyshim agjerimi, duke e përkufizuar një herë që janë dobi fizike, morale, shpirtërore, por edhe mendore. Ajo që muam kam mbetur në kujtes gjithmonë dhe që është e vërteta më normali, janë ato yftarët dhe sypyret ku në zonën nga vijun shkushim të njëri tjetri. Pra, pa marë parasysh çfarë fejet i takonim, po shkushim. Jo për yftar, jo për syfyr, e tjere tjere, por kjo loj tradit e disi, po shkëputet është zbe, nuk e dipse. Është një problem, Nuk e dipse, sepse sofrat e yftarit, sofrat e syfyrit, kanë qenë gjithmonë plot me njerës. Kam frikë njerëzit që po na dëgjojnë, do shta edhe shpresoj që t'jem gabim, këto që i themi, nuk janë prapametje. Jo, ka lidhje, kjo është një zhvillim që vlen në çdo kohë, në çdo vend dhe në çdo situatë, apo jo. Pra, nuk është prapametje për të sjellur një traditë mrekullueshme që ka pasur popull shqiptar, sepse pjesë e traditës është edhe pasuria shpirtërore, apo jo. Dhe kjo pasuri shpirtërore që ju e ceket mas miri, ka qenë edhe vetë kjo respektimi, nderimi, i vlezërit e tyre musliman nga vlezërit katolik, ku, si që kemi dëgjuar dhe lexuar, kanë respektuar, pra duke mos hapër ato dyqanet që ka pasur produkte ushqimore, pra ushqyse ose, si që janë qytur, hane, ose nuk janë ekspozuar duke hangë ose duke pirë në kohen e agjerimit, sepse në atë kohë vlezërit e tyre kanë qenë agjerueshëm. Dorësa sot ka një realitet tjetër të zëmtë, edhe me këtë rast vazhdojnë që i bëjmë thirrje njerëzve të respektojnë këtë muaj të Ramazanit, muajin e agjerimit, sidomos në këto mjedise që ne kalojmë në për rrugët, të ndalet mundësisht duhani, pirja gjatë rrugës, sepse në atë moment mund të kesh një person që është agjerueshëm, edhe pse jo mund të bashkë edhe një lloj damit, pra e shqetson ajo, qoftë edhe pamje, qoftë edhe diçka tjetër, mund të jetë dëmshme për të. Pra duhet që njeriu nëse s'ka mundësi, ose është edhe ka probleme, është një besimi tjetër, donse tani jemi bashkuar edhe me besimin tjetër katolik që kanë krezmet mënyrën e tyre të agjërimit, pra duhet të respektojmë njëri tjetërin, sa të kemi mundësi, duke mos e ekspozuar edhe të ruajmë atë traditën e mrekullueshme që kemi pasur, si që kemi edhe vazhdojmë të arrujmë pa dyshim si që është mi gjitha ajo harmonia, bashkëtesa, paqja sociale, edhe kjo është një dhonti e Zoti që nga ka dhënë ne, është një shkollë, edhe kjo vjen edhe nësaj edhe të mësimeve fetare, të librave të shenjtë që nga mësojmë për qenë
në harmonie dhe në mirëkuptim me besimet e tjera, me gjithë njerëzit pa përjashtim, por edhe nga shemujt konkret dhe nga trashëgimia e hoxhallarve, klerikëve tanë, të cilët her pas here kanë konsoliduar dhe kanë përcjellur, dhe kështu ne jemi aman e qartë që ta përcjellim, ta trashëgojmë, ta eksportojmë pse jo në vendet e tjera. Pra ne jemi shkollë, jo vetëm brenda llojit, por shkollë edhe me gjithë vendet tjera të cilët ndoshta kanë probleme për sa i përket harmonisë ose mirëkuptimit në mesin e tyre. Ndërkaq ka hupur edhe ajo, do më thanë, edhe për shkacet e tjera, ne kemi edhe një fenomen tjetër i ndëruar, përsa i përket rriteve të ndryshme, ndonë se ne kemi shëqirë zoti për sëri pranit të rinjve, njerëzve që marin pjesë në këto iftaret, në aktivitetet ose vërmitarit ndryshme që organizan me shtenije, por kemi shohim mangësi të rinjve, të njerëzve, të cilët edhe simjet në mëngojnë. Pra nuk janë ato që kemi parë një pjesë të tyre simjet në xhami. U më tha një diçka, një tregtar, me që përmendë tregtarin, më tha një tregtar sot, e pyta, ajo si po e cpuna e tjere e tjere, tha, krasur me vjetë, me ditën e parë dhe dytë, se normalisht blerjet janë, se fillën Ramazan janë, ca blerjet ndryshë, se ka ndoj mysafir, ka diçka, ka ndërënë, që të thotë s'ka njerës. Ajo që është më trisht për mua është kur sofra iftari dhe sofra së fyrë. Në sofrën e familjarëve mungojnë fëmijët e tyre, pra mungojnë të rritë. Shiko, unë para me që se hapi këtë tematikë dhe do të më lejosh pak t'i baj një kështo rjedhje të asaj që unë përjetoj, edhe t'i pa dyshim, sepse është një drame madhe, mund t'a quj, është një dhimje, pra një tërshtim që ne shojmë zdo ditë, edhe nga vjen keqë dhe urojmë që tjetë e përkoshme i kja tyre nga herë dhe pa kuptimt dhe pa logikshme. E unë para disa, jo shumë vite, dy viteve, kam qenë në gjamin e Shirqit, këtu në Dajqit. Dhe po organizoshim një iftar me fëmijët e mejtepit ose kursit fetar pranë kësaj gjamije. Edhe i thëmi imamit që të ashtërojmë iftarin jashtë a gjamis, pra në oborin e saj. Dhe nxjerrim të gjitha ato materialet, pra bangat, ato që ishin kriju një sofër të iftarit. Mirë po mungun disa karike. I thamë imamit, a mund shkojmë të komshit që kemi për para, pra ato shpi që ishin rrethe për qarkë e gjamis. Sëpse gjithmon kur kemi pasë, ose unë përshamon e kam arritur edhe në sistemin monist, ajo si fati ose cilësia e kërkurit ndim, pra marjes në diçka haxhet të komshia, unë përshamon e fëmi kur kam kënë kam dalë edhe me një kavënës, ose me një filgja me marë qadi unë krypa, ose shetëqerna ka mungu diçka, dhe ka kënë kështu si zakon kuptohet dhe zakon si shkake dhe një jetese mizore që ka pasur. Po dhe jetë në komunitet, solidariteti me njëri tjetër. Ka egzistu një solidaritet, pra nuk solidaritet jo me marrë, pra ka shku kështu pa, sepse edhe i ka arë të te, e kështu ka qenë reciproke. Edhe, pra ty i thanu ti imamit që mund t'i majmë të komëshia, haxhet, disa karige, kështu. Ko mërë tha, a i tha, më tha që shifi këto shpia, fa që janë me dritat fikun, e tha. Se zakonisht shpijat, kur fillon e teret, fillon e nezin dritat e jashme. Po i thamë, ku, si, tha, të kanë ikë, tha, janë largu. Edhe vazhdoj, tha, këto fmi që janë, tha, i to që janë pranishëm në iftar, këto janë dhe nëzancit e shkollës, pra ishë 27-28 vetës. Bile kjo është edhe brezi i fundit i këti fshatë. Sajrë që i të rëgun të unë në manu të mërosha dhe përjetoshe një trishtim s'pa dyshim. Edhe me ka që ajo përfondoj, bame si e bame të iftarin, falme atë akshamin, edhe këtheva atër isha me, kisha marrë dhe djali me vedi në makinë, edhe me të vërtet duku kësirë për natën se në atë zoni ajo teri, masi krymet i tharitet, dhe duke esër në rrugën e Dajqit, dhe me të vërtet disa shpia, shumica aty në të fikën, ose në një shpia me një dritë nezën, dhe më kujtu një episod, ndoshtë nuk ka në i dhe i krasimi, pa ma tepër si një gjasim kështo,
Ose antagonist një pjesë të një filmi që kemi parë dikur, shqiptar, Nusja dhe Shtetërrëthimi, ku ai oficeri gjerman kur del me makinën për vizituar rrugicat e qytetit, s'kishte njerëz në rrugë, njerëzit fakt ishin në shtëpi, nuk dalshin nga friga. Kurse këtu s'kishte hiç, më thanë atë përshkrim një temp të menjëhershëm. Dhe kjo padyshim është shumë e trishtuese saqë mu më vjen keq për vendin tim i nderuar Siman, sepse për të treguar një rast tjetër kur kam qenë student në Kairo, në atë qytetin e madh të studentit, dhe rrishim nga herë kështu me ato shokë të komeve të ndryshme, sepse është një universitet që ka nga 1100 studenta, nga pra 100 shtete të botës. 100 shtete ndryshme, ka është ndryshme botës. Është universiteti më i madh në botë, është nga teologjisë. S'ka dyshim. Dhe nga herë rrishim aty, pasi kryshim një prej aty në faljeve, dhe u bashim 10-15 vetë nga vendet të ndryshme të botës. Dhe hapshim tema të ndryshme, për shemb hapim temën se cili me përshkrup vendlinën e vetë, pra vendin e vetë. Dhe filloj një prej Malezis, përshkruj vendin e vetë, një prej Afriket po ashtu, një prej Amerikës Latine, atër merë dhe thralla mu prej Shqipnije. Dhe fillohet, shpjegoj se ku ndodhe Shqipëria në pozitën ose në hartën politike. Ato sharritin të kuptoshin, o do të se zban të përdorësh ato që quen alternativa ndimse, që është afër Jugosavis, atëko ishte akoma Jugosavia pa... Njit me Greqin, njit përbal me Italin e kështë më rrallë. Edhe dikur, u arishtë të kuptoshin se këndohë Shqipënia. Edhe filosha të përshkrusha të vendin të në ose vendlinjen. Sigurisht jo qërovodën ose rseken, ndonë sa ato, edhe ato janë vendin të mrekullushme që ka kryu Zoti, por filosha me Shkodrën, kuptohet. Shkodra me këtë pozitë geografike, me këtë reljev, me këto stinë, me katër stinët, me tre lumej, me liqenuin, me alpet, me detin, ato tu më shiku, tu më një gju, më thoshin, bol, po ju tha, ju të okini në gjennet ose në parajs, sepse edhe në librat e shenjt, pra në Kuranin famlartë, besimtarët... Parajsa nuk është në rrush? Nuk, do ja, du më thanë, prejtojnë lumej e tjere tjere për i mirësive. Po i thoshe, ne jetojmë në gjennet, në parajs, por ne nuk kemi gjennetli. 50 vite, i shkatruhum, pra, si s'dihet, kanë shkatru pëllëzimin e zdovanin në Shqipëri, për arsyne që të pak kuptim ta, edhe 30 sa vite i praktisën. Pra, asë njëherë, dhe më thanë, në mënyrë të përgjishëm, për thëmë, e nuk po shijohen këto mirësit e sotit që ne e themi, edhe të ta themi që është veni unik në botë Shkodër që i ka të gjitha këto resurse ose këto mrekulli që i ka dhënë Zoti fuqi plot. Do të bëj një... Dhe unë me këtë rast, unë i bëj thirje, sepse kemi njërë që ikon nga herë edhe pa ndo një kuptim, ose pa ndo një arsy, pa ndo një përpjekje, unë e kuptoj se unë këtu jetoj, se nuk jam për një planeti ose një botë tjetër që si kuptoj halë, se dhe ne i përjetojmë si gadi halë. Por nuk jam kur që të ndërmarë rrugën e emigrimit ose largimit që ose unë nuk përpiqem një herë. Pra nuk bëj një përpjekje ose një angazhim, ndonë se ka dhe ato veshtërsit ose keqë administrimet edhe nga vetë kompetentet që janë amanetqarë që ta administrojnë si duhet venin tonë, por kjo nuk do të thotë që ne të ndërmarim me një herë atë rrugën e ikjes, por do të përpiqemi, të bajmë sakrificën, që ose nuk ka rrugë tjetër, atëherë mund të ndërmeret dhe të iket përkohësisht derisa ta rregullosh gjendjen tënde ekonomike ose sociale. Sepse edhe ti vetë edhe unë ne kemi qenë ato vendet, i dinë se që janë. Kuptohet, janë zhvilluar. Si gjermani, si shqiptarit, askujt nuk i met në fund në xhepin e tij, në fund mujt, apo jo. Edhe ato kanë shpenzime, kanë edhe përkopime të ndryshme, por ajo që dallon edhe që ndryshon s'ka dyshim që e pranojmë, është sistemi, është siguracioni që i kanë dhënë njerëzit. Edhe që ne shpresojmë njerëzit. Vlerësojnë njerëzit ata. Pra ne ka dhënë Zoti aty në mirësi dhe zhvillim e tjerë progres dhe civilizim, sepse e vlerësojnë njerëzit, e nderojnë njerëzit. Edhe kanë krijuar një sistem jetë që edhe ne shpresojmë që ta ndërtojmë dhe ta zhvillojmë gjithnjë më atje.
Pra kemi njerëz që i dëgjojmë, edhe ti dëgjojmë, po iku se për një jetë më atë mirë. Domethënë ti qenë ke mirë, po që është kjo, domethënë, kjo test, ose kjo eksperiment, ta provosh vetin për më mirë aty kur ti je në pozitat e mira. Tjerë prej realiteteve të mërshme që ne dëgjojmë... Jo përmendet shumë mirë Dajçin, që janë gjitha të shpitë mbyllur. Pra, nuk është një zonë e humër. Është zonë e pasur. Nuk flasë për një zonë malore që kanë pas drejtë të ulen dhe të zbresin. Zonë e pasur, me tokë, me ujë, me bujtësi, me blektori, me të gjitha afër ujit, të largohen njerëzit të lanë një mrekulli, që kanë venë ose ka popuj, që bajnë qmosin të investojnë për të kryu një liqen artificial ose një lumë artificial, kurse ne kemi të gjitha natyrore, asy që kemi natyrore në përshamo edhe stinet. Ku kemi stinë në venet e tjera? Unë kam qenë në venet tjera përshamo. Jo, ka dimen verë, ka që? Dimen verë, për ne kemi aqë bukur, sa dhe ndërthurë njëre me tjere në mënyrë të mrekullueshme. Edhe kur largohet përshamo, dimni largohet në atë avashvlejkun e vetë, si që po e prejetojmë sot. Dhe vjen e pranë verën dhe nga dalë. Ashtu largote dhe pranë verën dhe nga dalë, vjen verë avash-avash. Të gjitha këto janë që i ka në i ka lanë zotje dhe në i ka preferu nga popujt e tjere. Por nuk ka që di që ndoshta dhe në thahet në i ditë dhe liqeni, ose lumejt, ose deti, ose që në qose ne nuk i shfridzojmë këtoj mirësit e zotje që ne i ka lanë. Më kujtua kur përmende atë pasajin, lidhe me filmin, ato rrugicat. Më kujtu një... Më bane një krasim kështu. Jo, është krasim fix. Se fakt njerëzit aty ishin mene, por nuk deshin nga Afrika. Do e lidhi me një ngjarje që kam dëgju, e kam pa djenë lajme. Një regjisori huaj, zbashku me një regjisori shqiptar, diguan dhe nga fshatrat e jugut, në zonën e jugut, në bregun e detit, në fillim viteve 90, po shtë kishte dalë për të parë sheshet e gjirimit, ku mund të gjironte. Dhe një nga të fshatrat e jugut, që jam të mrekullushëm, shifte njerës të cilë dilëshin më njës, pleqë dhe plaka në balkonet e shpive të tyra, ato shpite e vjetra, si kanë qenë atë ko. Dhe nuk fliqin, as mirë më njës, as avlole, as iqë. Dhe, kishim një vendalime vete, të regon, dhe pytë kërë regjisori i huaj, thotë, ore, thotë, këta qëfar kanë që s'flasin njëri me tjetin? Janë hasëma, janë ilnushëm, a qka. Jo, po s'kanë për shka flasin se i griu mali, se si ka njerëzit e vetë aty. Dhe sot është edhe më keqe. Sot është edhe më keqe, i kanë marë edhe pleç me vete, pra i kanë byllë edhe shtepit. I kanë byllë edhe shtepit. Dhe kjo është me të mërshmja. Dhe dalojnë, ne që mu më takon me dalë në shumë zonët rurale, si da mos... Që janë zonat begata dhe ka një munges të shumë të theksuar të ikjes të njerëzve. Pra sahi që shkoj të një gjami mrena 3-4 mujve, shaft ullje të numrit të besimtarve. Edhe kur i pysk kanë ikë, janë largu, se i njoftë, në më thanë, të rritë, i kam pa për shumë për a 3 mujve në një gjami, për shumë të gurizi, mas 3 mujve nuk e gjeje, pysk ku ashtë në Gjermani, pa pse kështu tha venosi, iku tha. Ka herë është edhe ikja shumë e pa kuptim prajë, thëmë edhe njëherë edhe i bajthirje se ne kemi jemi amaneqarë për të arrytëve në linjën tonë, edhe duke rikësyrë të këbazët fetare, edhe pejgamberët tonë kanë sakrifiku, janë largu vetëm kur ashtë rëziku besimi, jo kur rëziku ekonomia ose gjenja tyre sociale. Shkodra, edhe Shkodra ka pasur këtë tradito ose këtë shemull, të të parve tanë, të evlijave, të profetve, tjere. Shkodra ka kaluar edhe kohën e muhasjeres, që s'kanë pasë, pra, as një loj oshimit, ose atë që kanë pasër kanë konsumorëve dhe ka kënë një uri e male, dhe as kush për i ty nuk ka nërmarë për ike ose largim ose shpopullim në vendet e tjera. Por kanë qëndruar si bura në vendin e tyne me shpresin të Zotit se do rikëthejt situatën në normalitetin e vetë. Pra dhe ne nuk do të nërmarim edhe të dëgjojmë lajme, si që kam dëgjuar para pak ditve në një fshat aty të Dibër, kishtë dalë një banor aty mirë se vini në fshatin e 4 banorve. Edhe doli e foli aty që tha, para 2 viteve kanë qenë nga 200 e sa vetë, tani kemi metrë vetëm 4 vetë, dhe më thanë 2 qifte pleqë, pra në një fshat në Dibër atje. Dhe ne vazhdojmë, sigurisht kja është një dram,
dhe shpresojmë që të mos zjatet, por të kthillohen njerëzit, ata cilët janë aktualisht, unë jam për mi arsimon njerëzit jashtë, absolutisht. I dashën i Simon. Absolutisht, përvoja. Unë jam, kush ka mundësi për me edhe investimi, ma i mirë i prindrëve, absolutisht. Ashtë për fëmijën e vetë. Ashtë përvoja, është. Edhe unë jam edhe them, edhe deklaroj publikisht, sepse arsimi, sidomos, jo sidomos, por kryesisht arsimi e universitar edhe qalon, pa undal në ato arsyt ose elementet që e kanë quar në këtë degradim. Ka, s'ka dyshim, njerës kompetent pedagog ose profesore që i përkoshtohen punës e tyre. Po një pjesë e tyre kanë abuzuar edhe kanë quar domethënë arsimin në këtë nivel që ne e kemi. Pra jam që ta dërgojnë fëmijën tonë jashtë, por jo të qëndroj atje, por bjetë shërbej në vendin e vetë, për të investoj arsimin kudo, në Evropë, në botë, kudo që ashtë e mundshme, kudo që ta gjenë, të gjenë mundësi, unë për vete jam kështu që fëmijën tim nesër, minimalisht, 500 km larg shtëpisë do kisha dashur ta dërgoja, nuk e di si mbin mundësit, por do kisha dashur ta dërgoja që të studionte, të marronte universitetin, por ama. Por kemi edhe këtë që prindër, të cilët bëhen shkak për largimin e fëmijëve. Shtetmarrshme. Duke i thënë largo X ka gjallë X, edhe penohen atëherë për ikën e tyre. Po pra, i lajnë gjallë edhe kur i lajnë gjallë dhe kur vini gjajnë mermer granit atëherë. Unë kam lagjen time të moshuar, të cilët deri dje ishin me fëmijët e tyre, me niprit dhe me mbesat, dhe sot shëtisin vetëm me qenë, dhe qenit i thojnë, hajde të nana, hajde të baba. Situatë kaotike. Është kaotike. Urojmë, shpresojmë në këtë Ramazan, si që është, thash, edhe ma përpara, është muaj lutjeve, të lutemi për veten tonë, për familjet tona, për njerëzit dashamirësit tanë, që të kenë një mundësi të kthehen më shumë, sepse kjo është muaj i Zotit, pra i Allahut Gjeleshanu, e ka veçuar edhe ai vetë me madhninë e tij, duke thënë që agjerimi është i imi dhe unë e shpërblej atë, dhe të kthehemi tek Zoti, se vetëm kjo është mënyra më e mirë, shpresa më e mirë, edhe ndonëse mund të jemi në pozita, kuptoj edhe herë se ka njerëz që vuajnë, ne i shohim edhe në mjediset tona që vijnë shtresa të ndryshëm të varfërish, të vobekshit, vobekshish, pra lloj-lloj njerëzish nevojtar, por të jenë edhe me shpresë, të kenë shpresën, sepse shpresa pjesë e besimit, durimi pa dyshim, pra durimi është gjysma e besimit, dhe Zoti Gjeleshanu ja kompenson dhe ja kthen s'ka dyshim. Të gjithë njerëzit e kanë përjetu vështërsinë, edhe ti, edhe unë do ta përjetojnë, sproven, pra jeta ka sprova, pjesë e jetë s'ka dyshim, në mënyrat e tjera mund ta përjetojnë në shëndetin e ti, në pasurinë e ti, në fëmijët e ti, në gjendjen ekonomike, për të gjithë jemi në sprova, por rëndësishme është që është besimi, manuali, i cili nuk na ban që të largohemi nga shinat kësaj rrugët që kemi ndërmarë, për të shpi vetë vetën tonë, drejt suksesit, drejt pranisë të Zotit fuqiplot, që do jetë në botën tjetër të amshuar. Gjatë këti muaj, keni, pra, keni një kalendar dhe mishtu të mëftinis për aktivitetet ndryshme që do t'jenë publike, përveç aktivitetet zakonshme në gjamit? Po, sigurisht, ne vazhdojmë ato aktivitetet tradicionale, të cilat janë të vleshme në çdo Ramazan, bile mëftinia Shkodër si ka para prirë arjes e këti muaj, me përgatitjet e veta, që janë këto venosja e këtyre banderolave ose parullave ose postrave, shpërndarje kalendarve, duke i shoqëruar edhe me mesazhe përkatëse, edhe me fjalë të urtëra, me citate profetike. Këtë herë kemi pasur në mënyrë edhe më të veçantë Bashkinë e Shkodrës, të cilën duhet ta falenderoj për vendosjen e dekorimeve në qendër të qytetit, të një feneri të mallë, si që shtu pranë, edhe të disa flamujve, të cilët janë shoqërua dhe me urime për kace, por shpresojmë që të vazhdohet këtë dekorim edhe me zonat e tjera, besoj kemi informacion se do ketë dhe zonat tjetër e Paruces, në mënyrë që të njëhet atmosfera e agjerimit e Ramazanit, që është muaj
i paqes, moj i bashkimit, moj i solidaritetit me njëri tjetrin. Vetëm mirë i ban këtij popull, asgjë nuk është e kundërta. Vetëm mirësi, vetëm paqe, vetëm buzëqeshje, vetëm dhe uroj që ky muaj na sjell sa më pak fjalë, sa më shumë vepra të fisme dhe sa më shumë mëshirë dhe paqe në mesin e njerëzve. Unë të falenderoj që gjete kohë që të vish në këtë emision në fillim të këtij muajit madhërisëm, siç është muaji i. Ishte kënaqësi i nderuar Simon dhe shpresoj të jemi sërish bashkë për tematikat e tjera. Patjetër me kënaqësi. Të nderuar televizionistë, të ishim së bashku me teologun e zotin Arben Halluni në emisionin Tonight për të folur rreth muajit të madhërushëm të Ramazanit. Shihemi të premten. Miro të kofshim.